Anjeza Shabani, administratorja e kopshtit privat Dire në kryeqytet, do të qëndroj në burg deri në përfundim të hetimeve për dhunën e ushtruar nga një fëmijë 3 vjeç. Ky është momenti i mbërritjes në gjykat i Shabanit, e cila u prangos 3 ditë më parë nga policia, ndërkohë që i vetmi nga familjarët që kishte ardhur në gjykat ishte babai i saj. Bravo, bravo bab, e fort bësh. E akuzuara për keq trajtim të miturish dhe shpërdorim detyre, u përlot kur gjyqtarja Fatime Deçolli shqiptoi masën e sigurisë arrest me burg. Avokati Anjeza Shabanit kërkoi një masë më të lehtë dënimi, me argumentin se Ereja ka një fëmijë të mitur për të rritur në banesë, por kjo kërkesë nuk u mor parasysh nga gjyqtarja. Më herët një grup qytetarësh protestuan përpara ambienteve të gjykatës në shenjë revolte për veprimin e administratores së kopshtit Diren. Të ngrenë gjithë prindit asaj kopshti, aty kopshti, asaj çerdheje. Të gjithë ishin këtu sot. Sepse vetëm fëmijët e tyre kanë qenë brenda se dhunë. Policia arrestoi Anjeza Shabanin pas kërkesës së prokurorisë, ndërsa ekspertët shkuan në kopshtin Diren duke marrë edhe dëshmitë e fëmijëve për të vërtetuar nëse dhuna e ushtruar ka qenë një rast i izoluar apo një ritual i vazhdueshëm.